Rrug të lëna rrugve dhe të arnuara vetëm në kofushate janë tashmë një gjë e zakonshme në kryeqytet. Një qytetar ka denoncuar në redaksin ton rrugën Elmas Korrili në njësinë bashkiake numër 8 pranë shkollës Kico Blushi. Sipas qytetarit, kjo rrugë është në gjendje të degraduar dhe në komeshi kthehet në problem serioz për banorët. Duke raportuar gjendje skandaloze të rrugës me pamje, qytetari shkruan për JOQ se në zonë nuk ka kanalizime. Teksa shton se rruga është shtruar me zhavorr vetëm një herë, më 24 janar, kur u inaugurua shkolla Kico Blushi nga kryetari Erdhi Veliaj. Është disa të herë që ju kam raportuar për këtë rrugë, është njësia bashkiake numër 8, rruga Elmas Korrili, pranë shkollës Kico Blushi. Kan ardhur një natë kur është bërë inaugurimi i shkollës dhe vetëm kanë hedhur zhavorr, se do vinte Erdhi Veliaj për të inauguruar shkollën. Edhe çdo ditë pastaj, një rënshi bëhet me gropa të mëdhaja. S'ka as kanalizime, as gjë silagje. Ja vlla, edhe në ditë me shi si bëhet rruga, në çfarë gjendje? To janë pamjet kur kanë hedhur zhavorr në darkë, thjesht ka rënshi direkt dhe e kanë hequr, shkruan qytetari për JOQ Albania.